që ja dolën të heqin kilet e tepërta. Të gjithë e dim se sa e vështirë është që të humbasë shpesh. Është një proces shpesher i gjatë, kërkon vullnet dhe shumë dëshirë për të arritur qëllimin. Edhe disa nga personazhet publik vuajnë nga kilet e tepërta. Ama, disa prej tyre i kanë vënë një qëllim vetes dhe ja kanë arritur të arrijnë në peshën ideale. Linda është padyshim një shembull për të ndjekur. Ajo është bërë fenomen me këtë humbje peshe, vetëm e palestër, në të gjithë botën.